çfarë duaje. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. Edhe arabisht mund ta marrni mend. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir. O Zot, un kam nevojë për çdo gjë që mund të më japish ti. Çdo gjë që mund të më japish ti, un kam nevojë. Un jam nevojtar për çdo gjë. Pse? Kërkon faraonit të më vrasin, kam përzan prej Egjipti dhe kam ikur, duan të më vrasin, kam vrar njëri, o Zot më fal. Me gabim e vrava, erdha në Medjen, nuk e di se si do t'jetë halli. Pas kësaj duaje, shkoni qëfar ndodhën me Musa a.s. Pas kësaj duaje që e bërja zeti Musa a.s. ndodhi mrekullia më e madhe. Dhe më thonë, pas kësaj duaje, me njëherë a zeti Musa a.s. u martua. Me njëherë, dhe më thonë, Shuajbi a.s. i quaj fjalë për mes një bajzit që ta thras edhe ndajti taj 8 vjet ose 10 vjet sipas ajeteve kuranore, siç ia propozoi Hazreti Shuajbi alayhis salam. Menjëherë mbas kësaj duaje gjeti stres që është shumë e rëndësishme. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. O Zot, un kam nevojë për çdo gjë që të më japish ti. Edhe sikur ja shkroi komplet 200 faqe Zoti se çfarë kishte nevojë Hazreti Musa alayhis salam. Komplet ja shkroj atë që kishte nevojë Hazreti Musa. Edhe vërtet kishte shumë nevojë. Prandaj u shpreh kështu. Domethënë, ai jo që mendoj se rrugët e tija janë të mbyllura, por e pa që i duhet çdo gjë. Edhe ne si besimtar dhe besimtarë, domethënë, sido që të jetë gjendja jonë sot, çfarë do që të duash ti, kërkuaj Allahut, se Allahu ti vjen turp të të kthejë duar bosh. Prandaj thotë, inni karim. Unë jam shumë afër, edhe më afër se sa damari qafës. Unë i di hallën tuaj, vetëm kam qejf se ta dëgjoj zërin pak. Thuaje, ma fjalorin tënd më të dobët që mund të ekzistojë. Allahu nuk qeshen me ty, pse nuk i qellove ose nuk i godite fjalët ashtu si duhet. Vetëm njerëzit përqeshen, Allahu nuk përqeshen. Prandaj thuaje çfarë don. Edhe çfarë do natë që të jetë, çfarë do ditë që të jetë, çfarë do muaj që të jetë, çfarë do festë që të jetë, çfarë çfarë mendon se ti është e nevojshme ta lutish Allahun, vetëm thuaj, o Zot, unë kam nevojë për çdo gjë që të më japish. Ke fjala për çdo gjë që të më japish, hin krejt gajlet tuaj të kësaj dynjaje, por edhe të botës tjetër. Rabbena atina, këtë asnjëherë mos harrojmë. Rabbena atina, o Zot, na jep neve fi dunya hasana, na jep neve të mira në këtë dynjë. Shkoni, Allahu na ka lejuar që të kërkojmë për këtë dynjë. Edhe është shumë gabim që nëse ju thot dikush kërko vetëm ahiretin, jo, të dihet kërkoja e Zotit se të dihet të jep. Të dihet të jep. Rabbena atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. O Zot, na jep të mira edhe në këtë dynjë, edhe në ahiret, edhe na mbroj nga zjarri i xhenemit. Ndërsa prandaj Allahu neve na ka mësuar të krejt Kur'an, do të thonë krejt duat përmes Kur'anit. Edhe Allahu Dhul Jilal i ka treguar duat e pejgamberëve se si të lutemi ne. Do të thonë Hazreti Musa ka vdekur që 4000 vjet. Edhe çfarë kishte nevojë që Allahu ta shënojë duan e Hazreti Musës në Kur'an? Nuk ishte nevojshme sepse është një rast historik, edhe ka kaluar, ka mbaruar edhe kapitulli Musait alayhiselam, atë që bëri me faraonin, u kri kjo punë. Jo, nuk ka mbaruar sepse historia dhe hallet e njerëzimit përsëriten, vetëm emrat e njerëzve ndryshojnë. Hallet të njëjta të mbesën, të dashur miq. Domethënë, çdo herë ndoshta me metoda pak më moderne ose pak më klasike, pak më supermoderne ose postmoderne, gjithnjë kemi nevojë për Allahun xhelal. Gjithnjë në çdo situatë, edhe kur jemi mirë, edhe kur jemi keq, edhe kur jemi të kënaqur, edhe kur jemi të gëzuar, edhe kur jemi të pikëlluar, edhe kur jemi të shëndosh, edhe kur jemi të smur, edhe kur jemi në shtratin e vdekjes, edhe nëse ka vdekur babai ose nana, edhe ato ende kanë nevojë për duat tona dhe për lutjet tona që Allahu t'i shpëtojë ata, edhe për të gjallin, edhe për të vdekur. Do të thonë, duat ne e kemi farsë edhe obligim. Fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, kur robi im thot më lutet mua, un jam afër. Edhe kur thot un jam afër, do thon nuk do të mbetet askush prej nesh i zgjënjur me Allahun, sepse ai është që e mban fjalën. Allahu xhelal nuk i zgjënjen njerëz. Allahu xhelal derisa ka thënë në Kur'an, un jam afër, çfarë më thon, lutem edhe kërkom çfarë të duash se un do t'jap pa problem hiç, vetëm ti lutem. Allahu ka qejf ta dëgjoj zërin ton. Prandaj thot un jam afër. Kur thot un jam afër, ai të ndëgjon 24 orë. Ti vetëm tregoja hallin. Nëse nuk din ti përshkruajsh hallet tuaja, nuk është kusht që përshkruajsh gjitha hallet. O Zot, unë e kët. Ne hallet tona janë pafund, me kilometra gjata. Por çfarë? Mjafton të thuash atë që tha Musa alayhis salam. Çfarë tha? Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. O Zot, un kam nevojë për çdo gjë që mund të më japish ti.
edhe vërtet Allahu do gjall kre gjërat ja dha Musa alayhis salam. Ja dha pejgamberllokun, do të them, para pejgamberllokut çfarë i dha? I dha gjërat të kësaj dynjaje. Shikoni sa interesant. Ajo që ndërlidhet me duan, Rabbena atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. O Zot, na jep të mirën në këtë dynjë dhe të mirën në botën tjetër dhe na mbro nga zjarri i xhenemit. Do thonë edhe Musa alayhis salam, më parë i dha të mirën të kësaj dynjë, e siguroi në këtë dynjë. Çfarë i dha? Me njëherë më saj duaje, Hazreti Shuajbi i tha njërës prej vajzave të ti, shkoni ma thirë një atë gjaloshin të shosë, kush është ai forti që ju ka ndihmuar juve dhe ai sinqeti dhe ai besniku, sepse Musaj al-Islam ju ndihmoj atyre vajzave, edhe ushtrinë në hjetë, o Zot, unë jam halëgji, o Zot, unë kam nevoj që fardo që të më japisht ti, edhe haroj temën asaj që ju ndihmoj atyre vajzave, kur pas të erdi vajza, njëra prej vajzave të Shuajbit al-Islam, i tha, thret baba im, edhe e mori si hizmetar apo si shërbies në familjen e tij, që populli i Medjenit mos ta përfol këtë familje të Shuajbit, këtë familje të ndershme, mos thuan që ja një djalë i ri rrin me një plak, edhe ai plak i ka dy vajze. Po çfarë? Që ta pastroj edhe këtë gjendje, edhe këtë gjendje të dyshim, edhe këtë problematik. Çfarë tha Shuajbi al-Islam? Un tha do ta martoj njërin prej vajzave me ty, zit merr, cilën duash. Edhe me një dua, domethën e gjeti martesën, me një dua e gjeti strehën, me një dua Musa al-Islam e gjeti atë prehjen e ti te gruaja me të cilën u martua. Edhe Allahu dhul xhelal, shikoni çfarë banese i dha. Shikoni me një dua, çfarë banese? Të banoj te shtëpia e një pejgamberi. Me një dua, të banoj të shpia një pengameri shumë të ndëruar dhe të lavdëruar ke i madhe i Zot. Allahu lavdëron Shuajbin shumë, Hazreti Shuajbin.